Për kuptuar diçka më shumë se çfarë do të ndodhë me qeverinë e kryeministrit grek Mitsotakis, do të kemi një komunikim të drejtë për drejtë me zotin Luan Zyka, përfaqësuesi i diasporës shqiptare në Greqi. Zoti Zyka, të përshëndes, faleminderit shumë për kohën. Kënaqësi. Me mbrëmje dhe faleminderit zoti Kazaferri, kënaqësi të bisedosh me ju dhe me gjithë opinionin shqiptar nëpërmjet televizionit kaq informuar si News Albania. Faleminderit. Ka dërgjuar vëmendjen ky emocion mosbesimi për qeverinë e Mitsotakis, pse ndodhi diçka e tillë dhe a pritet që të ketë rotacion apo duhet thënë Mitsotakis i ka votat për të mos u përmbysur? Tani ju e thatë pak a shumë përgjigjen time, Mitsotakis i ka votat, kanë 158 vota në parlament, kështu që nuk është atje problemi, ju e dini shumë mirë që të tilla propozime për mosbesim qeverisë bën më shumë për arsye të taktikave parlamentare, për të provuar fuqinë parlamentare të çdo partie në momentin e dhënë, edhe për të lënë për shtypje të veçanta për me rastin e zgjedhjeve të ardhshme të qershorit për Parlamentin Evropian. Natyrisht, në thelb është një tragjedi nga më të mëdhajt e viteve të fundit në Greqi. U bë një vit tani që rjetë, si që di gjithë opinionit dhe aqë më shumë opinionit shqiptari mi informuar nga shumë televizionit, më në krye televizionit tuaj, ku kam folur edhe unë, që i tragedie madhe ku vranë 57 veta nga cilët dhe disa shqiptar dhe fatkesi studentët shqiptar. E gjitha kjo, zoti Zyka... Por, kjo, e veçanta e këti mosbesimi, emocion mosbesimi është se e bëri Pasoku dhe jo Siriza, kështu që Pasoku këtu më shumë synon që të zërë vendin e dytë në parlament, dhe më thënë është një taktik parlamentare më shumë, se sa të shikon thelbin e këti problemi kaq të madhë, që është një tragedit madhe, sepse kjo duke nga fjalimit dhe profesionit partisë. Po. Ja të sa gjera, më shumë, partia komuniste, fjalimin e vetë të kryetari partisë, foli për kapitalizmin, dhe jo për gjendje konkrete. Siriza foli për hundën ushtarake të 74-s. Pasoku foli për gjera tjera, korrupsion në ajër dhe gjëra tjera dhe jo më shumë për rastin konkret. Kjo do thotë që partitë vazhdojnë akoma të merren për të fuqizuar rolin e tyre ose ndikimin e tyre në opinion nëpërmjet të tilla lëvizjeve përshtypëlënëse, se sa të futen në thelbin e problemit, çfarë ndodh në administratën greke, pse ndodh ky problemi i marrëdhënieve klientelistë të sëmura dhe nuk zbulohet një nga shkaqet më të tragjedisë më të madhe të viteve të fundit në Greqi. Po, neglizhenca përsa i përket aksidentin është pista kryesore cila ka nxitur indignatën e qytetarëve, por sigurisht, si gjithë thate dhe ju, është duke u përdorur në kontekstin pozitiv nga ana e opozitës për të treguar formë në parlament. Po nëse do të ndaleshim pak tek audio, të ka pretendime se ato janë manipuluar. Për çfarë bisede bëhet fjalë konkretisht, zoti Zyka? Për të kuptuar se çfarë çoi kryeministri në emocion mosbesimi? A tjetër, një nga gazetet më të mëdha e Greqisë, më serioze, gazeta Vima, nxori të dielën një lajm bombastik që një pjesë e kasetës së bisedimeve të administratës shtetërore për atë zonale në Larisa, domethënë ku bë filloi aty tragjedia, një pjesë e kasetës ishte ndërhyrë dhe prerë. Kjo ka të bëjë me dy fjali. Përgjegjësi i turnit i kërkon miratim, më dëgjoni? Po po, ju dëgjoj. Përgjegjësi i turnit i kërkon miratim. Përgjegjësit të linjave, koordinatorit linjave, i thot të iki, iki, thot e, iki, kaq. Por, thot gazeta, si pas gazetës, që këtu ka prerje brënda asaj dite të shiritit të majtë shiritit. Adhja, s'ka shirit ndërhyrje në iqizim, sepse përgjegjësi trena, lëvizës trenave, nuk e kërkon leje për treni konkret që po plas me treni që vini nga Seleniku me ngarkes materiale. I kërkoj leje për një tren lokal. Kështu që thot gazeta, si pas gazetës të vimë, po, lajmit së djelës, thot që këtu ka ndërhyrje në qizim, sepse përgjesi i levizës trenit konkret, nuk e kërkoj për atë treni, kërkoj për tren tjetër levizën lokale, dërsa ndërhyrje është bërë për të reguar sikur gabimin thjesht i këti personi. Por, qeveria greke, të gjithat që ka folë dërë tani, ka thënë që kjo është një shpifje, nuk është shumë e vërteta, sepse ka dhe një detaj tjetër. Incizimin, nëse
Në fillim policia, në fillim thanë që Ministria e Komunikacionit që incizimi është dhënë në organeve hetimore, ndërsa policia thotë që ne kemi marrë materialin incizus mbas 3 ditësh. Këtu ka disa pyetje të cilat nuk janë për shoh politik, por janë për një studim të thelluar dhe serioz nga organet pavarur.